Nën organizimin e shoqatës Allegretto dhe nën patronazhin e kryetares së komunës së Tetovës Teu Tarifi, mbrëm në Tetovë në qendrën e kulturës me koncertin orkestrës rinore shqiptare nga Tirana, nën udhëheqjen e maestro Guido Cortit është hapur edicioni i dytë i manifestimit Skena e muzikës serioze shqiptare. Qëllimi i këtij manifestimi është pasurimi i jetës koncertale të qytetit të Tetovës dhe promovimi i muzikës profesioniste me tekst të veçantë, promovimi i kriozëve dhe interpretuesve shqiptar. Skena e muzikës serioze shqiptare është hapur me koncertin e orkestrës rinore shqiptare nga Tirana, e cila bashkëpunon me Skola di Musica di Fiesole nga Italia, me një program shumë të larmishëm. Valle Romune nga Bela Bartok, suita e kompozitorit shqiptar Pollum Vorpsi, Petri dhe Ujku nga Prokofiev me aktor-narator Armen Gjuli dhe uverturën La Gaia Ladra nga Rossini. Kornisti i njohur italian me renome botërore Guido Corti ka qenë udhëheqës i orkestrës. Para fillimit të këtij evenimenti, kryetaria e komunës së Tetovës Teu Tarifi ka mbajtur një fjalim para të pranishmëve. Normalisht që kultura është ajo që identifikon një popull dhe qytetarët e Tetovës dhe Tetova e ka pasur gjithmonë. Ne si komunë dëshirojmë që këtë ta bëjmë të dukshme, për arsye se besojmë në faktin që Tetova intelektuale, Tetova kulturore, Tetova shumë vjeçare dhe shumë shekullore ka ekzistuar pikërisht duke investuar në kulturën dhe në vlerat kulturore. Sot, në këtë kohë të drejtimit dhe orientimit ton drejt një Europë të bashkuar, është shumë e zakonshme që të kemi të rritë dhe të rejat nga Tirana që të performojmë këtu para nesh. Së bashku të punojmë para dit, kur të gjithë do të jemi pjesë një Europe të përbashkët, ku vlerat tona kulturore do të jenë ato të cilat na identifikojnë për para të gjithve. Dhe të mos harrojmë asnjëherë ëndrat tona për të ngritur i lartë vlerat kombëtare të cilat na identifikojnë, sepse ata të cilët kanë ditur të shkruajnë me një rast të kanë thënë, mos i haroni kur ëndrat, se kur ëndrat shkojnë, jeta mbetet si një zog pa krah që s'mund të fluturoj. Ky eveniment do të vazhdoj deri me 4 nëntor në qendrën për kulturë në Tetovë.